është ai momenti kur duhet t'i thoje diçka përveç veprimit që bën dhe ajo të kuptoj mirë? Të dua i kam thënë shumë vonë. Sepse kisha bindin që ja kisha thënë ato vitet e që së vogli. Më vonë kam menduar. Të dashuroj si kam thënë asnjëherë. Kur i kam thënë të dua. Pse ke kursyer këtë të dashuroj? Nuk e di pse, ndofta atëherë nuk thoj me lehtësi të dashuroj, thoj, të dua, ishte më, të dua ishte më e afërt. Ishte më e thjesht për t'u thënë, ndoshta. Po, kur u lidhëm pastaj më duke si kur kisha kohë që e kisha thënë, që së vogli. Është vërtet, më besoni, është ta mëmë kështu. Më duke si kur i kisha konsumuar këte. Pase duhet ishin tjera të shfaqje, duhet ishin tjera... të tjera sili, të tjera ndjenja, pse jo. Të cilat ishin më shumë se sa një të dua. Të dua ka filluar vonë të përdoret. Mbas disa vitesh, kur kjo ka ndodhur në gjimnazin Petronil Orasi, ne jemi rritur të dy në zonën e Tiranës së Re, 200 metra kemi lindur larg njëri tjetrit në shtëpitë e vetë secili. Nikda në blok, unë jashtë blokut. Por aso kohë, për i vërtetës, për para gjashtëtës, nuk ishte fort kufi. Mas gjashtëtës filloj të bunkerizohi pak bloku. E gradualisht, dhe sa erdi në kuptimin... Jashtë blokut, se brënda blokut s'kishte. Po, ka e drejt, po, ashtu është. Për marrëdhënien brënda jashtë blokut, dhe, po flet profesori, po. Dhe ne duke qenë së bashku, mi grup të rish, shoqë dhe shoket, shok plot, aso kohë, unë kujtoj tani që në maturën tonë, ose para maturës, u lidhën dy çifte tjera që janë së bashku sot. Kjo periud është e çuditshme ta kujtoj tani që solli më një herë një shqetësim tek unë dhe tek Nikda, sepse unë isha shumë i mirë djalë shok i saj, djalë i lagjes, i dashur, nxënës i mirë, mësonim së bashku, për ambientin e shkollës në përgjithësi, për njerëzit që banonin rrotull nesh, për njerëzit që qenë pranë ku banon të Nikda, dhe me njerë sa po njerëzit pranë nesh, panë që nuk janë më dy shok, po janë dhe më shumë se se shok, unë fillova të shiesha e që këndryshe nga pala e ana e Nikdës. Nga prindrit e Nikdës? Prindit jo asë njerë, prindit asë njerë, për këte mund të thotë dhe Nikda. Kam bindin që prindë asë një, po ambientin përgjësi ishe i tjilë. Do fta. Shëqëria? Do më dhe nuk kësa fillohet mërë shenë qikë me sport. Nikda ishte në qikë si më jashtë ambientit lirë, që pak rezervuar.